scrivere in Tirana. C'era finalista tanto, tagliando che non si tratta di Wayne Wigners. Në fund fare, në cënë e përsi që është bashkëpunëtori Joni Përjetëshëm. 27 vite, e së të një rëtës, 27 vite, ka të një cënë e përsi të gjatë nësërë. Pa më për kohë, tani do fillojmë me programin. Në program do tjetë shumë e burë, kemi zjedur vepra, nga një vepra për së cilin pjesë mares. Do fillojmë me Elisa Xhediku, në duaj një sonatin Diabelli. Në një pas të pasuar me Ernest Davili, në Mazur, në Lakt, Samanda Shpata, në Linka dhe Lark, Era Kume, Chopin Scherzo nr. 1, dhe Meridion Pasha dhe Lit, nga Franz Liszt Davili. Sukses të kështë në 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 në